Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse vuani nga bajamet e infektuara, ja disa këshilla se si mundi trajtoni ato në kushte shtëpie. Bajamet janë pjesa e sistemit limfatik, i cili qëndron në rreshtin e parë në luftën kundër infeksioneve. Megjithatë, heqja e bajameve nuk do të thotë rritjen e ndjeshmërisë ndaj infeksioneve. Infeksioni i bajameve duhet trajtuar për të shmangur komplikacione. Komplikacionet më të shpeshta të kësaj patologjie në mënyrë të veçantë, kur shkaktari është streptokoku i grupit B, janë artriti reumatoid, infeksione në zemër, infeksione në veshka, e deri në pamjaftueshmërinë e plotë të veshkave, otitet, infekcione të veshit, sinusi. Komplikacion tjetër është abcesi, grumullimi i qelbit në pjesën anësore të bajameve. Kjo ndodh zakonisht në disa ditë pas fillimit të sëmundjes. Kur rekomandohet heqja e bajameve? Në rastin e infekcioneve kronike, afërsisht të caktuara si episodi 7 në vit, mund të rekomandohet heqja e bajameve, gjithmonë me konsultimin e një mjeku specialist. Pacientët të cilët kanë hequr bajamet janë ende të mbrojtur nga infeksionet si rezultat i aktivitetit të pjesëve të tjera të sistemit imunitar, ku bajamet janë vetëm një pjesë e këtij sistemi. Nëse mjekimi bëhet në kohën e duhur, ecuria e këtyre infeksioneve është mjaft e mirë. Kujdesi për infeksionet e bajameve. Infeksionet e bajameve duhen trajtuar me shumë kujdes për të shmangur ndërlikimet e mëvonshme. Natyrisht, trajtimi bëhet në bazë të ekzaminimit laboratorik dhe në mënyrë të veçantë të rezultatit të kulturës së fytit, e cila përcakton edhe dhojnë antibiotikut ndaj të cilit jeni të ndjeshëm. Në rastet e infeksioneve virale nuk duhet të përdorni antibiotik. Pjesë e rëndësishme për trajtimin e këtij infeksionit është edhe qetësimi i simptomave klinike, si për shembull, përdorimi i paracetamolit apo ibuprofenit në rastin e temperaturës së lartë dhe dhimbjeve të kokës. Mjaft pozitive në kushtet e shtëpisë rezulton të jetë edhe gargara me ujë me kri. Gjithashtu mund të përdorni edhe tableta dezinfektuese që treten në gjuhë. Gjatë kësaj periudhe është rëndësishme të përdorni lëngje të ngrohta, jo të nxehta, gjatë gjithë ditës për të lehtësuar gëlltitjen dhe për të qetësuar temperaturat e larta. Infeksionet e bajameve mund të zgjasin 1 deri në 3 javë në varësi të shkaktarit. Në rastet kronike, ato mund të trajtohen me heqje. Përcaktimi i mjekut apo vendimi për heqjen e bajameve i takon vetëm mjeku specialist. Asnjëherë mos u drejtoni në farmaci për të zgjedhur antibiotikët. Duhet të merrni vetëm me recetën e mjekut. Dozat e larta të vitaminës C rekomandohen të merren përgjatë të gjithë periudhës së të ftohtit. Kjo vitaminë shërben për të rritur efikasitetin e luftës ndaj infeksionit. Rëndësi ka që në jetën e përditshme, forcimi i sistemit imunitar, nëpërmjet një ushqyerje të shëndetshme dhe aktivitetit të përditshëm sportiv. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informoni dhe miqtë e tu. Zakonet e gabuara që dëmtojnë shëndetin e bajameve. Bajamet janë dy gjëndra të vogla që pozicionohen në të dyja anët e fytit. Ato ndihmojnë në mbrojtje ndaj mikrobeve dhe veprojnë si një barierë mbrojtëse ndaj infeksioneve të ndryshme. Në momentin që bajamet infektohen, ato izolojnë infeksionin dhe pengojnë përhapjen e tij në pjesën e tjera të trupit. Në të shumtën e rasteve, infeksionet shkaktohen nga infeksioni viral. I tillë mund të jetë virusi që shkakton gripin dhe zakonisht edhe temperatura e lartë. Në rastet e tjera, infeksioni mund të vijë si rezultat i një infeksioni bakterial. Bakterimi i njohur për shkaktimin e infeksioneve të bajameve është streptokoku. Këtë lloj infeksione shpërhapen lehtësisht, ndaj është e rëndësishme shmangja dhe transmetimi i infeksioneve në personat të tjerë. Dhe për këtë rekomandohet qëndrimi larg ambienteve publike, si puna, shkolla dhe klinika mjekësore, derisa mjeku juaj të rekomandojë rikthimin në ambientet e duhura. Në çdo rast kollitje ose testime, duhet të shoqërohet me përdorimin e një pecete paragojës
për të parandaluar përhapjen e infeksionit. Gjithmonë duhet të lani duart pas ngrënjes nëse është e mundur, pas kollitjes ose të shtimës. Ka disa zakone të gabuara që mund të dëmtojnë shëndetin e bajameve dhe mund të rrisin shancin e heqjeve të tyre, kështu që duhet të qëndroni larg këtyre zakoneve për të pasur bajame sa më të shëndetshme. Shumë njerëz duhet të heqin bajame si rezultat e infeksioneve që përfshin shkaktim të dhimbjeve të forta dhe vështirësi në gëlltitje dhe rreziqe përpasor. Për të rritur shëndetin e bajameve, duhet të shmangni një sër gabimesh që dëmtojnë shëndetin e tyre. Ne do të përmendim më të spikaturat e këtyre gabimeve. 1. Akullore dhe pijet e ftohta. Shanset e zhvillimit e bajameve të infektuara rritet si rezultati ngrënjeve të ushqimeve me akull, veçanërisht për fëmijët dhe njerëzit që vuajnë nga imuniteti i dobët ose sëmundjet kronike, pasi është e lehtë për që ato të kapin sëmundje të ndryshme dhe viruse. Këshillohet të shmangni ngrënien akulloreve dhe pijeve që përmbajnë akull, si dhe ujë të ftohtë, sa më shumë që jetë e mundur për të shmangur rreziqet për bajame. Pijet e ngrohta ndihmojnë në mbajtjen e bajameve të shëndetshme dhe mbrojtjen e tyre nga infeksionet dhe sëmundjet e ndryshme. Pirja e duhanit. Pirja e duhanit është një nga zakonet më të spikatura të gabuara, që prekin pjesët të ndryshme të trupi, përfshirë bajame dhe fytit, pasi shkakton probleme shëndetësore në sistemin e frymëmarrjes dhe pengon aftësinë e tij për të kryer funksionin e domosdoshëm. Pirja e duhanit dëmton gjithashtu funksionet e sistemit imunitar, gjë që rrit mundësinë e kontaktimit të infeksioneve virale dhe bakteriale që prekin bajamet tuaja. Këshillohet që të ndaloni zakonin e pirjes së duhanit, që është e dëmshme për shëndetin e sistemit të frymëmarrjes, si dhe të qëndroni larg njerëzve që pinë duhan, sa më shumë që të jetë e mundur, sepse kështu do të mbroni shëndetin tuaj dhe nuk do të përkeqësoni gjendjen e bajameve tuaja. Marrja e ajrit nga goja. Disa njerëz ndjejnë frymëmarrje të rrahshme përmes gojës, gjë që është një zakon i gabuar që mund të përkeqësoj problemet me bajame. Në disa raste, njerëzit janë të detyruar të marrin frymë nga goja, si rezultat e një hunde të mbushur gjatë të infeksionit, por kjo do të shmanget në rastin e aftësive për të marrë frymë nga hunda. Më e mira është të trajtoni hundën të mbushur që shkakton frymëmarrje nga goja, veçanërisht para gjumit. Një shkaktar tjetër është edhe ajri i thatë. Shumica e njerëzve përdorin ngrohtë elektrike në sezonin e dimnit. Por këto ngrohtë rrisin thatësinë e ajrit, gjë që ndikon në shëndetin e bajameve të fytit, e cila është shumë e dëmshme për shëndetin tonë. Këshillohet që të mos vendosin ngrohtë elektrike në një temperaturë shumë të nxehtë, dhe është më mirë që të vishni veshje që ndihmojnë të ndiheni më ngrohtë në vend që të përdorni ngrohtë. Pasi kështu, ju do të mbroni shëndetin tuaj dhe nuk do i dëmtoni akoma më shumë bajamet e infektuara. Mos fjetja e mjaftueshme. Trupi i duhet vazhdimisht që të përmirësoj funksionin e sistemit imunitar në luftën e sëmundjeve, si dhe për të ruajtur shëndetin e pjesëve të ndryshme të trupit, përfshirë sistemin e frymëmarrjes. Prandaj, trupi nuk duhet të privohet nga pushimi dhe nga gjumi me periudhë të mjaftueshme çdo ditë të paktën 7 deri në 8 orë, në kushte që gjumi tjetë para orës 12. Ndaj, tregoni kujdes me pjesën e gjumi, gjithmonë shtrijuni në shtratë para orës 12 dhe mundohuni të bëni një gjumë të qetë dhe të rehatshëm. Në këtë mënyrë, do të ndihmoni në shërimin e bajameve të infektuara. Gjithmonë kujdeseni që të flini mbi 7 orë gjumë. Mos pastrimi gojës dhe i dhëmbëve. Shanset për zhvillimin e infeksioneve të bajameve rriten nëse nuk kujdeseni për pastrimin e dhëmbëve dhe të gojës, pasi bakteret grumbullohen dhe ndikojnë në shëndetin e bajameve. Një nga mënyrat më të mira për të mbrojtur bajamet është larja e dhëmbëve dhe pastrimi të rrësisht i gojës. Një nga problemet shëndetësore që kërkon heqjen e tyre është ato që duhen larë dhëmbët të paktën 2 herë në ditë, veçanërisht pas ushqimit. Shidohet gjithashtu që të familiarizoheni me përdorimin e gargarës që zvogëlon përhapjen e bakterieve dhe mikrobeve brenda gojës, të cilat mund të transferohen në bajame,
dhe mund të shkaktojnë infeksione të ndryshme në tokë. Ndaj, kujdesuni që të lani sa më shumë gojen. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informoni dhe miqtë e tuaj.